Për mëngjesit të sotëm rreshjet intensive të Duborës kanë përfshirë zonat malore të Kukësit, Shkodrës dhe Dibrës, duke krijuar probleme të shumta për banorët dhe qarkullimin rrugor. Në Tropoj, fshatrat e thella si Shishtavec dhe Orgjosh janë të bllokuara, ndërsa termometri shënon -6 gradë Celsius. Tërësia e Duborës arrin deri në 10 cm në rrugët e fshatrave, ndërsa në disa akse të thella malore situata bëhet më e rrezikshme. Disa zona mbeten pa energji elektrike dhe procesi mosimor është ndërprer. Autoritetet rajonale kanë nisur ndërhyrjen për hapjen e rrugëve dhe rikthimin e energjisë, por parashikohet që situata të përkeqësohet gjatë orëve të ardhshme për shkak të rreshjeve intensive dhe temperaturave shumë të ulta. Në qarkun e Korçës, rreshjet e Duborës kanë shkaktuar vështirësi në qarkullimin e mjeteve në zonat malore të njësisë administrative Dardha, Selekas dhe Moglic. Trashësia e Duborës ka arritur deri në 15 cm, duke bërë të nevojshme përdorimin e gomave dimrore dhe zinxhirëve për qarkullimin e mjeteve. Pa energji elektrike janë fshatrat e njësisë administrative Dardhas, ndërsa probleme të pjesshme ka edhe në Moglic dhe Lekas. Situata nuk është më e lehtë në qarkun e Elbasanit, ku rreshjet e dentura kanë krijuar një shtresë të bore deri në 30 cm në zonat malore, ndërsa temperaturat kanë zbritur deri në -7 gradë. Në rrugën Librasht Beshkopi, disa mjete u bllokuan në vendin e quajtur Kthesa e Lunikut, pasi nuk ishte ndërhyrje të menjëhershme për pastrimin dhe kriposin në rrugë. Akset nacionale Prenjas, Qafthan dhe të tjera janë të kalueshme, por disa kërkojnë zinxhir ose goma dimrore. Në disa fshatra të bashkisë Prenjas dhe të Gramshit ka mungesë të energjisë elektrike. Edhe fshatrat e thella në qarkun e Pogradecit, përfshirë njësitë administrative Dardha, Selekas dhe Moglic, janë të bllokuar nga trashësia e Duborës dhe ndërprerja e energjisë elektrike. Trashësia e Duborës ka kaluar 15 cm në zonat malore dhe parashikimet e motit flasin për përkeqësim të situatës me temperatura deri në -13 gradë Celsius dhe rreshjeve intensive në orët në vijim. Autoritetet rajonale dhe emergjencave civile po monitorojnë situatën dhe kanë bërë thirrje për banorët që të shmangin udhëtimet e panevojshme dhe të përdorin mjete të pajisura me goma dimrore dhe zinxhir. Po ashtu qytetarët këshillohen të jenë të kujdesshëm pranë lumejve dhe rrjedhave të ujit, pasi rreshjet intensive mund të shkaktojnë akumulime dhe rrëshqitje dherash në zonat malore. Parashikimet e meteorologëve për orët dhe ditët e ardhshme flasin për një val të re rreshjesh dëbore në të gjitha zonat malore, duke rritur nevojën për masa emergjente dhe kujdes shtesë në qarkullimin dhe sigurimin e energjisë. Autoritetet janë në gatishmëri të plotë për të evakuuar banorët në rast të emergjencave dhe për të garantuar qarkullimin minimal të mjeteve në akset e bllokuara.